Vet nuk do tjetë në parlament, por duke drejtuar jashtë protestën e radhës për para tempullit të ligjvënësve. Për këtë arsye, Sali Berisha kujdes që deputetëve tu ja porosit për betej brënda seancës plenare. Edi Rama kërkon t'i shptoj kësaj, nuk mund t'i shptoj kësaj, kur? Pra pa djelit në shkoj. Po ai do t'u thot shqiptarve gjithë shka për këte. Por jo vetëm Parlamenti Shqiptar duhet hetoj si pas Sali Berishës, Komision Hetimor i kërkoj edhe Parlamentit Europian me pretendimin se rasti me Gonigol nuk është i izoluar, por Rama paguan edhe zyrtar të vëndeve të Bashkimit Europian. I bëjthirje Parlamenti Europian për të kryojnë Komisione Hetimore Parlamentare për Rama Gate, ta kryojnë se Duçka nuk ka korruptuar, vetëm X apo Y biznismen në Shqipëri, nuk ka gjobitur, jo, a Duçka ka paguar, ka marrë peng, edhe zyrtar të lartë absolutisht, në vende europiane. Nesër në parlament tek sa Berisha mban protest, nuk do t'jenë edhe 7 deputetët tjerë të rithemelimit, Flamur Noka, Edmond Spau, Elda Hoti, Sorina Koti, Oert Bylukbashi, Lindita Metalia dhe Greta Bardeli janë po ashtu të përjashtuar nga seanca plenare për shkak të bllokimit të foltores. Në seancë rikthehen pas përfundimit të dënimit 10 deputet demokrat, Belind Kolliçi, Edi Paloka, Luciano Buçi, Albana Vokshi, Ina Zhupa, Luan Baçi, Tritan Sheu, Ervin Saljani, Gazmend Bardhi dhe Bledion Albati.